E di çka ndodhur Flor? Është mbyllur më në fund me shumë sukses. Pa diskutim, spektakli më komik në qarkullim. Oh? Zgjedhja e presidentit të Shteteve të Bashkuara të Amerikës. Ai sa u zgjodh me Biden? Ne kemi hallin e Tonit. Çfarë? Tonit. Çfarë ka Biden? Shqipërisë. Më fal, nuk u zgjodh Eleni Kocaçi? Jo. A sa zanguri? Jo. Apo. Jo, kë vjen nuk bëhet. Ja, unë do iki. Ja, ja. Asnjë ata që do të popullin? Jo. Po këtë donë dhe vërtet populli? Indjeki. Presidenti është një nga figurat më të rëndësishme të shtetit. Ai është simboli i unitetit të popullit dhe garant i mbrojtjes së kushtetutës. Duke qenë se si mazhoranca, ashtu dhe opozita nuk na lejuan të bëheshim pjesë e lojës së tyre, ne krijuam një lojë tonën për të zgjedhur presidentin. Presidenti u zgjod. Po lojën tonë, kush do ta fitojë nga kandidatët? Fatos Nano, kandidati i përjetshëm për postin e presidentit. Dashamir Shehi, njëri optimist, e sheh gotën gjysmë krau. Nard Ndoka, nuk flet me heshtje, por me shprehje. Sazan Guri, i vetmi me prejardhje pelasgjike. Agim Doçi, presidenca ka nevojë për një poet të vërtet. Alfred Cako, jaft të lexoj përmes rrjeshtave, edhe kur letra është e barë. Endri dhe Stefi, ofertë presidenciale, paguaj një, merr dy. Ilir Shaqiri, i vetmi që mund të kërcej çdo valle, që nga tangoja e deri te pogonishtja. Sabiani, vëllai i Ilirit. Donaldi mund të bëhet president, por vetëm nëse mund të zgjedh Beatrixën si zonjë të parë. Ronela Hayati, urojmë të na përfaqësojë në president, po aq mirë sa në Eurovision. Stresi, i vetmi kandidat që mund të stresojë qeverinë. Kevina Kthjella, do të ishte një figurë e pranuar nga Amerika, duke qenë se është mbesa e Cowboysit. Roberta Liaj, përfaqësues i denjë i të gjithë komuniteteve që janë në Shqipëri. Ermal Mamaqi, njeriu i lekut dhe biznesit. Kur e zgjodhi Tirana, thonë e zgjodhi Tirana. Kur e zgjodhi Berisha, thonë e zgjodhi Berisha. Ne tani kemi dalë që zgjodhi president mbi palët dhe për popullin. Zgjodhi një nga 15 kandidatë tan. Foste mua aty. Okej, sapo zgjodhi presidentin? Po të ndryshohet një herë më vlut, meshkuj, meshkuj, meshkuj. Po femra ka mendje femër. Pra? Hë? Ai këngëtar jo? Ma të bëj, ai boni dhe prim, o zoti më. Çfarë veprime? Po vuni dorën aty më ke veni. Kaloj pak me. Zgjidh njërin. Pa ta provoj për gjë. Urime, sa po zgjodhet presidenti? I pro këngëtar. Urime, sa po zgjodhet? Nuk jam shumë i sigurt nëse është i duri. Po t'i japim shansin edhe për një tjetër. Zoti Nano është pak më i përshtatshëm. Çfarë peshë duhet ket? Do të jetë peshë shumë e rëndë, do të jetë shumë influencues. Por ta përmbledh sa kile? 80 do ishte në rregull. Ai që pa punë trit lu, ai që është familjar të maj familjen se loja loj që të përrejë zemë. Do të pjetë nënë se të përvëm në nëjë. Adi e shonë si në. Ova, pëse zjodhë dhe? Ndo shë është më i pjekur, ka përvu jetë më shumë se këto të rritë. Qëfar peshe ka? Ma se peshen njëri unë ka trupi, peshoj ka kokën, që ose ka kokën, kokën e ka më të pakosumume, është më i mirë i leta maj. Po kjo, ditë i edhi vale? Mjerë të bullën që ishkën nga mrapë, ne pa president nuk do të rrimë, qofti mirë, qofti keqë. Po keqë më i vogëllë. Dhe qëtë si detë. Ti luan? Po domino, bilardo në gjokë. Ti e zhyt apo ta zhysin më shumë? E kaloj andorë. Cilin nga këto të zgjedhë për president? Spiro Palin duket apo? Monika më duket si. Po të ndimë në imiku, të moshë në imik telefon? Në bërë mutin e ka zgjedhë kërë ministri, ma s'ki marak. A humoristi. Pse u zgjodhët? Po unë se pas, ky ra shansi. Je dakord me zgjedhjen tënde? Zgjedh më me burr me trush, ha. Po është mbi palët ky? Nuk besoj. Çfarë peshë duhet ketë kandidati për president? Peshë, ha. Çfarë valle duhet hedhë ai kandidati për president? Tang. Je dakord me zgjedhjen? Je dakord me zgjedhjen? Po jo, nuk jam, varet. Simpatik është me thënë. Simpatik. Gjithë janë pa flokë, si ka mundsi? Politika shqiptare ka lënë pa flokë gjithë. Çfarë peshë duhet jetë kandidati për president? Peshë lehtë apo peshë rëndë? Tre duhet të jetë peshë lehtë fizikisht, po mendrisht duhet të jetë peshë rëndë. U laqë. Pse? Ky tregoi shembullin më të keq të rinisë. Peshë rëndë apo peshë lehtë? Shumë e lehtë. Okej, vina thjella. Ja vlen për presidente. Kjo. Po. Me këtë gjoks çka thua? E ka shumë të madh, nuk hyn dot e dera. Duhet të heq silikon në fillim. E përshëndesim. Si bia ka lënë Dubai. I ka gjithë Tirana në dorë valla. Kush është ky Tirana valla që ka të gjithë në dorë? Ha? President, kryeministër, kryetari i gjykatës kushtetuese, kryetari i gjykatës së lartë, shefi i mafias, ministri i jashtëm, lider i Ballkanit, është Edi Rama. Por u prap nuk e besova. A s'u se besoi dot? Ky është ai valltari apo? Çfarë valla do të hedhë ky që të përfaqësoj gjithë shqiptarët? Po ky kjo është fukarara, por nuk është fukarara. Fukarara do të fitoj Big Brother, fitoj 100 mijë euro. Ku i ka ja kanë marrë ata?
E mori Sabian. E mori Sabian. Endre dhe Stefi, a janë për president? Ja. Të lojra qoqoja Edi Ramës, se nuk jam për lojra nona. Edi Ramë një hajdut. Edi Ramë është duhet hejt një orë më parë më, mos pëse qëna. Kalamajtoni kemi pa punë, e imi të ronë që pa prona, këtë e mbo me prona. Kuj gjedhë këta prona? Qa peshë është dashi? Të thonë që duhet jetë peshë ronë. Ka të bëj peshe, ka të bëj peshe trungë. Po për qa valli du t'jeli presidenti që ta... Që t'jeli i gjithë povëllë. Po që vojë që ishë në birë, stopa engu. E gjithë politika në Shqipëri është lojë. Peshe ledhe për peshe rëndë? Për këtë të gjithë janë peshe të ledhe, dhe ministrat, edhe presidenti që të zgjedhin, madje dhe sistemi drejtësisë. President nën poturet e Ramës. Për mua, po tjeti majtë, i takon Fatos Nanus, po tjeti majtë. Sazan Guri, Stresi, Ronel Hajati, Nërndoga, Ilisha Qiri, Endri dhe Stefi, Donaldi, Fatos Nanu. Ta kam respekt pavarësisht në bindjet politike. A do të zgjidhë Rama presidentin? Mirë është të zgjidhë. Ramës, pa ja le Ramës, je më në rregull. Tu ka ku të rrumpallosi. Jeni dakord me Nërndogën? Po. Pse? Është i mirë. Po, Tosi. Ha. Pa i kanë mbaruar tani, më iku koja ti. Haj dorë marr. Ha. S'ja vlen jo. Ha? Pse nuk ja vlen? I copru gash. Pse zgjodhën deri mal mamaqin? Ja na. E po zuri dorë atë mos e zgjodha unë. Wow, çafati paskë. Isha qiri. Je dakord? Pse zgjodhe? Vetëm e kapa. Po, je dakord me Ilisha Qirin? Jo. Jemi duke zgjedh presidentin, mund zgjidhni një president? Jo, faleminderit. Nga kandidatët. Li e çdo nga zgjedhja. Po tuan president, a keni president ju mos? Po kemi. Në Shqipëri ne nuk kemi tani. Po zgjidhni ju vetëm ne. Ju jeni këtu, ju zgjidhni. Po shqiptarët është si reagojnë ikin. Na ndihmoni, na ndihmoni. Burni se vapën. O, nuk kam nevojë na ty ndihmoj. Ju ndihmoni veten, o burra. Imo, jo, jo. Tu janë ato me të balla të burë. Jo, ma janë Endre dhe Stefi. Po pra po balla janë këto nana, balla. Ika. O, Zoto Perëni, zgjidhe presidenti si diti. O, Zoto Perëni, zgjidhe presidenti si çdo ti. Përshëndet. Përshëndet. President Shqipëria. Po, Shqipëri. Meta, nuk ka problem. Po nuk zgjidhe një. Po, Meta, po, nuk ka problem, nuk ka problem. O, ke bëm, nuk ka problem. Shqiptar, Po, shqiptar. Nuk ka problem. Nuk ka problem. Nuk ka problem. Nuk ka problem.